Në sa prej, me cil kandidat, ose në sa komuna, nëse jeni tetën gorë, në sa komuna pretni, ose keni kërku bashkëpunim prej vetëvendosjes? Une zyrtarisht e di që në dy komuna. Dy. Vushtri edhe në Dragash. Vushtri edhe Dragash, qartë, pret pak. Do t'inkuadrojmë pa Lekajn nga Alianca për Ardhmërinë e Kosovës Live, nëse është e mundshme tani, besoj zotri Lekaj, po më dëgjoni, nëse po mirëmbrëma për shëndetje. Mirëmbrëma, përshëndetje për gjithë juve. Atëherë, vetë sa për t'ju rikujtu shikuesve, ajo që kemi parë në rundin e parë AK-ja, i ka fituar dy komuna, ka fituar në Deçan pa balotazh dhe në Suarek pa balotazh Bashkim Ramosa dhe Balimo Arremaj, kurse në Gar jeni me Unik në Gjakov, në Rauvec dhe në Klin, kandidatët tuaj janë në pozitat e para, janë në pozita lidere. Edhe di që edhe një stok keni po ashtu kandidat. Po ndalim në këtë që është një prej lajmeve ditës. Besoj e lexuat lajmin për koalicion lokal në Unik, koalicion kundër jush kushtimisht thënë, kundër AK-s. Cili është vlerësimi juaj? Po, sa i përket koalicionëve, të është obligimi gjitha subjektët politike që të kenë koalicione me ata që dëshirojnë dhe kanë afërsi njëra me tjetën, edhe pse ndoshta nëse nisemi nga vetëvendosja, mendoj që në këtë drejtim vetëvendosja nuk kalon shumë hapësirë në bazë deklarime të tyre dhe në bazë të asaj që ne kemi parë që 8 muaj dhe në vitet e më parshme, mirë po sido që tjetë, në vetëvendosje ma tepër tani nuk po ndikojnë parimet e thoja, por ma tepër interesat e ngushta të subjektit politik, dhe në këtë drejtim e shof edhe koalicionin në Unik, por edhe dikun tjetër që ndoshta nuk parafrojnë as me ide, as me ideologji e as me program. Edhe si pas jusha, a përbën rëzik për Agron Kuçin, kandidatin e AK-s në Unik? Nëse shohmi punën që 4 mandate të zotit Kuçi, mendoj që nuk ka asnjë rrezik, qytetarët e kanë thonë të veten dhe Agron Kuçi prim, sado që është ajo përqindja e ngushtë mes aliancës apo kryetarit që përfaqëson aliancën dhe kandidatit të vetëvendosjes, mendoj që përparësit janë në anën e Agron Kuçit. Komun tjetër, besoj shumë e rëndësishme për ju, është komuna e Gjakovës, atje Ardian Gjini prin në raport me Mimoza Kusari Lilën, por janë në base subjekte tjera politike lokale që janë, është orët interesante se janë të fuqishme në Gjakovë, edhe jo fort në pjesën tjetër të Kosovës, shumë a konkretisht e kom fjallin për PSDK-n që vlerësohet që mund tjetë përcaktuese në këtë komun. A keni kontakte me këtë parti ose me parti tjera për ndonjë koalicion eventual në Gjakovë? Saj përket kontakteve, ne kemi edhe si subjekt politik, gjitha përgjësit, jo kemi kaluar kandidatëve për kryetar, e si të mos kandidatët që kanë ushtru detyren e kryetarit, dhe mendoj që ata jonë kontakti parë me gjitha subjektet dhe me ata që mendojnë që e fitojnë garen. Ne si aleonsë, mendoj kësaj here, nuk jemi përzijar atë shumë saj përket bendime të kandidatëve për kryetar dhe i kemi lonë autonom. Edhe në këtë rast në balotazh, jonë kryetare që vendosin për koalicionet e mundshme me subjektet që i përafrojnë me programe dhe me partneritet. Dhe mund them lirshëm që është personi vetë zoti Gjini që i përzjedh apo i ban koalicionet me subjektet politike. Pra është vullneti ti autonom nëse ju lexova mirë? Është vullneti i tina autonom që ketë koalicionet të mundshme nëse ndodhin ato. Po shkoj edhe një hap tutje, a i bie kjo që është merit shumë ma shumë e Balimo Arremit edhe e Bashkim Ramosës që kanë fitu në rëndë par, e jo merit e partis, ose nëse humbin, për shamu Ardian Gjini, ose Bagron Kuçi, ose Zenon Eleza, jo është faj shumë a shumë i ty nëse sa i partis, a i faturohet, jo faj, po a i faturohet politikisht.
Ajo që un po flas politikisht, mendoj që në këtë drejtim Alianca për Ardhmërinë e Kosovës e ka ofruar logistiken dhe strukturat e partisë çdo herë kanë qenë te degëve, kanë qenë afër kandidatëve për kryetar të komunave dhe në këtë drejtim ne shumë me që ne kemi lanë autonom, janë kandidatët kryetar që kanë përzier vizionin për të bërë fushatën dhe programin e kanë edhe përgjegjësi qytetarëve dhe struktura ka aleancës ka qenë vetëm si ndihmës, si shtytje apo logjistik e kandidatëve për kryetar. Qartë, Ardian, Artani e ka një pyetje. Zoti Lekaj, përshëndetje, dy çështje shumë të shkurta në nivelin nacional ka pas përplasje shumë të ashpra ndërmjet zotit Haradinaj dhe zotit